Një krim i rënd ka ndodhur të shtunën në një familje kosovare në Gjermani. Atje burri Besmir Ademi ka vrar gruan e ti, Jetmira Beka. Për lajmin ka folur sot nëna e viktimës. Ajo ka rëfyer për tortura që i ka bërë Dorasi, vajzës së saj. Qetet vite e kërcnume prej tyne, jo e mysim sot, jo e mysim nesër. Nëse ti thu diçka në familjen tënde ose daesh prej meje, ai ka përdor dhun fizike, dhun psiqike, ai ka përdor dhun që nuk e përdor një serb, se s'po du me përdor fjallën serb se edhe ai është popull, por une kam babën e zhdukt prej Serbis. Po nuk e përdor dhunën që e përdor Besmir Ademi. Ky është nipi i avokatit Sheremet Ademi. Sheremet Ademi që i mbron të drejtat e njeriut, sukan e gjendje me na thirë me thanë ka ndodh që ka ndodh na vjen keq, edhe Jetmirën që u ka një qik që nuk mundet me gjithë në trojet shqiptare, s'ka thirë me na kërku falje, tha ajo. Ajo rëfen se vajza e ti është ndarë që dy muaj nga Dorasi me intervenim të shteti Gjerman. Jetmira është nda që dy muaj prej ti. E ka nda shteti Gjerman për shkak të dhunës që ka përdor Besmir Ademi. Jetmira është dal prej shtëpis. Policia e ka kthy Jetmirën në shtëpi se i ka tre fëmijë. Mas 10 ditëve shteti e ka marrë Jetmirën e ka qunë në shtëpi të grave, tha tutje ajo. Madje tregon se si viktima për një kohë të gjatë ishte torturuar në mënyrat më njerëzore nga burri i saj. Ai s'ka mujt me përballu ata, pse kjo dohet prej meje. Kjo u ka në rene me kabel të televizorit, u ka në reme me thik në fyt, me qelsa të kjerit. I ka thanë që nëse dohesh prej meje, ka me ta prej qikën Ledinën. Qika Ledina i ka 7 vjetë, tha jo.